Mëngjes miqtë, ju afisa të dashur. Ne të nisim javën bashkë mbar duke pyetur Shef Gjedi se çfarë do përgatisim sot. Mirëmëngjes, Lori, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Sot është një recetë krejt e thjeshtë, është një pica në kushte shtëpie. Po. Ne do përdorim vezën në vend të omletës. Okej. Problemi është se nuk mund ta gatuajmë brumin që të presim që të vijë. Para syet vinetarit, unë kam bërë gati, do të tregoj, po unë du të shpjegoj se çfarë janë ingredientet bazë për të përgatitur brumën e picës. Atëherë kemi gjysmë kile mirë, 250 ml qumësh të ngrohtë, kemi 40 gram maja, dhe sheqer dhe krip nga një lukafe. Nga një lukafe. Kemi gjithashtu dhe 100 ml vaj ulliri. Për të bërë këtë përzije, unë vetëm sa i shpjegova, por unë kam gati, ne kam zënë 100 gram. Edhe këtu është gati brumi. Do përdorim për mbushje, do përdorim pak pancet, djathin mozzarella dhe djathin e bardh, kripë piper dhe pak majdanoz. Salca është salcë marinara që përdoret për picat. Gjithashtu përdoret edhe për makaronat. Përdorjen e salcës marinara ka nenexhik të thatë, ka bazilok të thatë, pak krip sa përshije dhe rigon të thatë gjithashtu. Mund ta kalojmë në një enë, të japi një përzirje që të marrë një valë dhe gjithë ato ingredientën inkorporon me salcën. Salca është ketchup. Kështu që unë kam bërë këtë recetë salcën marinara dhe kjo, këtë salcë mund ta përdorë edhe ke pica. Atëherë ndihmo pak me këto ingredientët që janë ingredientët e brumit. Po. Kaloj andaj, në qenë se unë siç thash kam brumin gati, ta pak vend për të bërë petët. Gjithashtu kam ndezur furrën në 220 gradë. Okej. Dhe do kaloj brumin. Në këtë rolling pin. Pra do bëj formën masën e tavës që kam zgjedhur. Ambisat unë do shpjegoj se çfarë mund bëjmë. Ma pak vend, lutem. Kushte shtëpia. Ti bësh projekti me? Ai, a çu më kujtoi faktikisht byrekun? Ma i mund që shihja gjyshen kur isha e vogël me shumë kuriozitet kur hapte petat e byrekun. Pra, për avizat që nuk kanë të tavën, mund të hapin rreth 25-30 cm. Nërsa unë kam tavën, që mi mbledhe anët. Pra e vendos petën në tavën e gizës. Dhe le për të presë bëjmë bushje. Atëherë do vazhdoj edhe me pak miell. Nuk ka ndonjë vështirësi, unë kam zgjedhur shumë. Si qëhet oklai? Kjo s'është oklai? Jo oklai, s'është oklai është... Në shte hall, po kjo është... Nuk e di si mund t'a qymë, po është oklai rulluës. Rolling pin. Të pak të kështu qëhet... Anglisht. Anglisht. Kam parë e dyqanë. Nuk kam në i filozofi, nuk shkruan për në një bruma gji, që që nëse zbutet dhe vjen brumi
paktën që ndodhë të etorë, atëherë nuk ka asë një lojë vëqësie për të përfunduar të recetë. Nëse ambisët do kënë duan të bëjnë dhe me formë, nuk ka shumë rënsi, mund një tepsi, mund të ashtrojnë petën dhe mblidhen anët pasi të ngushë. Vazhdojmë edhe me të fundit. Êshtë të domosdoshme që ti di që të përgatitet të dorë parë? Për duhet të vi brumi. Duhet të vi brumi. Që ose brumi nuk vjen, atëre asë nuk kapet ja. Asë nuk fryet në pjekje, në ngelli balt. Okej, diri këtu s'ka në një, besoj për anëvizet në një problem. Po, gjithë si me ndoj që pjesa më interesant është ajo e mbushjes. Ja, të dhe shpegoj. Për 30 sekonda. Mendojm të hap brumin një trajtësisht në gjithë sipërfaqen. Pak vaj liri. Atëre, djathin e bardhë. Djathin mozzarella. Në një tasë për zirje. Pak piper. Mund të shtëm pak piper djegës, me kripër i me okej. Okej. Atyre, salcin. Shiko si është merëza? Shumë pak, a i lukë. Bëmë dhe mbushjen. Dojmë të ndaj në tre pjesë të barabara. Dhe këtu s'ka asë një... Asë një bështë një bështë. Shambet e pjekje. E kush nuk i ka qef pizza qef? Faktikisht, është një nga ushqimet që e preferojnë fëmijët. Shumë. Unë dështore edhe pak pancet. Dhe le mesin, për asyje se duhet të përdoj pak më vonë për vezën. Gjithashtu, ansorët, ku është pjese e brumit, të lini pak në vesë. Atëre, atë duhet kjo, me këtë kemi baruar punë.
furën e kemi në ka të kaluar temperatura. Duhet 220 gradë. Atëre, tre etapat në furë. Dhe dhe presim për 7-8 minuta, dhe ka, unë dhe pak më dhe shpistë të, dhe presim për 7-8 minuta, dhe sa të mpikset dhe të fryet brumi, atëre dhe apim një vend të për vezën, në vezin tjetër. Okej. Në të edhe. E vërtetë. Atëre, jemi gati për të nxjerrë mini picën. Unë po nxjerr një, kurse ti e po le pak. Mund të lëmë dhe pak, po është okej. është okej. Me kujdes që ti disa. Vetëm. Avash, avash. Fili nishtë, të të përë. Duhet të më pak kërkante. Po, si është tash, me taj të kemi mosit në në visan. Një pisë të për e këmshë. Dhe përvosh të shi? Është të për e nëzë. Është sa ka dalë nga fura. Gjithsesi, ne reprezentojmë provisat dhe kur ftohet, ne jemi pritur. Atëherë, ambisat dashura, sot ishte kjo recetë që sapo ne e nxorëm nga furi, mini pizza në kushe shtëpie, është shumë e thjeshtë dhe shihen na tregoni juve. Ok? Kësa ratë për jatë jam visave. Që të provojnë, në shkruajnë, e? Së si, së si. Në telefonojnë, emisionën gjesit. Pa tjetër, sigurisht po. Direkt, e kap telefonin zogu. Ok, atëre, mirë pafshim. Mirë pafshim.